Situata alarmante në periferi të kryeqytetit ka marrë për masa të reja pas denoncimit të CNA-s. Përveç Inspektoriatit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit, i cili zbriti në terren për të verifikuar situatën, në vendngjarje ka mbërritur edhe Policia Kriminale. Sipas informacioneve të siguruara, Policia Kriminale ka mbajtur proces verbalet përkatëse pasi ka konstatuar krimin mjedisor dhe pritet të regjistrojë një çështje penale duke dërguar kallëzimin në Prokurorinë e Tiranës. Ndërsa institucionet shtetërore po lëvizin, pyetja që mbetet pa përgjigje është se ku po qëndron pushteti vendor, Bashkia e Tiranës, Policia Bashkiake, ku janë? Si është e mundur që në një Tiranë ku dikur nuk bëje dot një lëvizje sa do të vogël me një kamionçin pa u kontrolluar, sot kamion të tonazhit të rënd bëjnë kërdin në dritë të diellit. Policia Bashkiake, e cila ka trumbetuar me të madhe për makinat dhe dronët e saj, duket se ka braktisur tërësisht kontrollin e territorit. Është fakt se dikur Bashkia e Tiranës me në krye Erion Veliajn ishin bërnjësh me kompaninë e inceneratorit inekzistent të Tiranës, duke i shërbyer dhe vënë mjetet në dispozicion të landfillit të Sharrës, por që prej të mbushjes së kapaciteteve të landfillit, Bashkia nuk po bën asgjë për të mbrojtur mjedisin. Situata bëhet edhe më e rëndë kur shihet se bizneset po e trajtojnë natyrën si landfill privat, sepse shteti nuk po ofron zgjidhje. Nëse landfilli i Tiranës nuk ka kapacitet, qeveria duhet të zgjidhë problematikën e tarifave të dherave. Nëse ato janë të larta, duhet të ulen të bisedojnë që firmat e ndërtimit të mos i hedhin dherat në buzë të rrugës apo në lum, por të ketë një vend depozitim të posaçëm për to. IKMT, Policia Bashkiake, Policia e Shtetit, Inspektoriati i Mbrojtjes së Territorit dhe të tjera institucione duhet të koordinohen pasi një gjobë e izoluar nuk e zgjidh problemin. Situata aktuale ngre dyshime se kjo braktisje e territorit mund të jetë edhe e qëllimshme. Shqiptarët i paguajnë këto institucione që ato të funksionojnë dhe jo që bizneset të bëjnë çfarë të dëshirojnë në lumenjtë dhe rrugët e kryeqytetit.